Mirë se erdhe çok. Unë jam Ardbri. Filloj me videon e parë që kam e qenë me këtë lojë që quhet 300 game. Dhe mund t'ja fillojmë. Tash duhet të hymë të këtu për të parë se të cila për hymë të Battle 4. Dhe loja është me shpata, si që shikoni, unë jam ajo anija atje, kjo e kundërshtarve këtu. Unë jam ky me blu. Ja dhe si që shikoni si fillon loja, është pike Battle Nishi deri tek Battle 4, nuk ka më shumë. Ja kur bëhet kjo e verdhë, mund t'ja hish kështu. Edhe tash, nëse të vrasi shumë, mund të shkosh të kjo të prishish ato të hapish dhe të jep fuqi. Jam shumë i fort në këtë lojë, e instalova dje ose par dje, nuk e di. Jam bërë shumë i fort në këtë lojë, e nuk e di. A, do t'ju pëlqej si që e luaj në këtë lojë. Nëse doni luat në telefon, e jo në kompjuter. Se disa mendojnë që luat në kompjuter, por mos e mendoni ashtu. Kjo është shefja atyre, por do të ikë pastaj. Ja, e prisha kutin dhe ajo fuqia më erdi. Tash edhe pak do të dalë dhe do të ikë kjo gruaja. Ja, do të kthej në atë anën tjetër, si që shikoni. Jam pak i somurë, por besojnë se nuk ju pengon. Tash dalim për sëri këtu, e bëjmë Battle Nishin. Me këtë fillojnë, pas të 2-shi, 3-shi, 4-a dhe mbaron. Jam. Si që shikoni, unë me gjithë këta jam këtu. Kush e ka parë filmin 300 Spartanët në Portugali e kam bërë 300 delet. Kush e ka parë atë film, le të shkruaj koment. Dhe ja, ku është loja me to, me të fuqishmi 300 vëllezërit. Ose 300 Spartanët. E shikoni si sa të fort janë. Më falni që po ju pengoj me hundët, se më redhin hundët. Nëse ju pengoj, nuk e di. Besoj se nuk ju pengoj, se nuk më vin ashtu se jam duke ju penguar, për ju e di. Nëse ju pengoj, mund mos e pëlqeni as video. Ja lishova pak zërin. Edhe një dhe shtu. Qëfar cilë. Nëse shtyp dy herë këto që i ruhesh, i sil me apo. Shkani, shu vërtitë dhe i sil. Edhe... Oh! Oh, e zdrova. Ajde,
Ecco quel cassapit. Riposte. Cuscius i forti, ugnami forti. Tu ugnam shefi të tyre lolida. Që qua shefi atyre. Shkon. Janë gullë shpatën. Ashtu. Marim këtë me ja pak fuqi. Pyja ta që të shkon këtë. Këtu është centra anijës. Asë njeri, dheri me tani, së më ka lënduar, jenë full në një një. Këtu. Oh. Këta duke si Roman Reigns. Të gjithë këta. Duke si Roman Reigns. Ose si Undertaker. Për më shumë duke si Roman Reigns. Betel tishi. Vëtë zi e me të të fort. Shumë që jenë të fort. Jam e këta për me qjerë. Ca qjerë. Kokte ne qjerë. Që që patë në foto aty. Kokte ne qjerë. Uzi me këtë. Që të mi në një herë shumë. Rritë në desi. Uzi me të, uzi me të. Po zë më di mëj. Ashtu. Se shke këtu janë gullë shpatën dhe. Ashtu. Falni që përbëj këtë e përkën që. Me. Nuk e di. Më vini interesante. Oh. Tu të ndërdi fitua me. Një këndër dy. Një këndër të rëndë. Ta dhe të lëshojnë që i djeta me zjarë. Vetë do që mbrojsh, për sëri mbrojsh. Vendosa që të bëj për video se më duk e mirë për video kjeroj. Në fashë dhe më parë që jam e forti këtu. Tash du të shkoj të kokë të neqe. Ja ku du në kokë të neqe. Dhe në kokë të neqe të nuk jam edhe në që të fort. Në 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 që e në të kokë të fort. Po e në pazë që qëfar. Nisa thua e qish i bona. Qëfar i bëra. Ti janë të gjithë, e bashkë, fundi është. E dozën gjitha një. Betëll
Dreschi, di un baron. Ja, ik had altijd al gezien dat oeile onder die kappen zit. Dat is een weg dat die kappen zit. Ja, zit. Ik ben dan eens op een pregon, en ik wil jou voor niet naar pregon. We vedem tot ce doi pick up la și chef. Corona B. Doamne, cam doi de ele. Un apar. Tato dove fondi il loyal. Oh ja. Ja. Tato dove che c'è il fondi il loyal. Ma che è molto sto. Ja. Baro il loyal. E chi o che sei perché sei video non saroni me bo. Like, share, subscribe, and share on your videos. I love you.